Tani njeftoj dhe njëherë publikisht zotin Rama, tjetë burë, të ketë guxim politik, dhe të votoj amandamentin që propozova në vitin 2012. Tani ai është në pushtet dhe Sali Berisha nuk mund të arrestoj askënd. Marrja e rrugës putiniste dhe përdorimi mercenarëve të cilët marrin përsi për të rishkuar kushtetutën kur dhe si duan për të kënaqur grikësinë politike të kryeministrit është një atentat kundër shtetit ligjor. Ata që marrin përsi për të shkruajnë kushtetutën në vend që të zbatojnë atë, janë bandit kundër shtetit, janë dhe jo përfaqësues të tij. Pas tre vitesh hetim intensiv dhe siç e kanë cilësuar vetë shterruos, e kanë fjalën shterruos, Edi Rama dhe bashkëpunëtorët e tij në krim, nuk gjetën asnjë provë dhe asnjë fakt për të ngritur kallëzim penal kundër meje. Megjithatë, urdhëruan masa sigurie si person nën hetim, arrest me paraqitje detyrueshme dhe bllokim të pasaportës sime. Vendim gjykate pa marr autorizimin e kuvendit. Kushtetuta e Shqipërisë, neni 73.2, thotë: deputeti nuk mund të arrestohet, as t'i hiqet liria në asnjë formë, ose t'i nënshtrohet kontrollit personal, ose në shtëpi pa autorizim në kuvendit. Është rasti i parë në 32 vite. Pluralizëm politik që ndaj një deputeti merren masa tilla pa miratim në kuvendit. Unë dhe deputet të opozicë jemi gati të votojmë, e them dhe njëherë, për së nesër heqen e kësaj dispozite nga kushtetuta. Megjithatë, nuk do pranoj kurrë që Edi Rama dhe gjyqtarët apo prokurorët e tij politik të shkelin kushtetutën. Faleminderit. Kjo ishte lidhur me çështjen e